Unë jam Eda, edhe sot do të vazhdojmë rubrikën 5 minute makeup tutorial në këtë makeupin këtu. Nëse nuk e keni parë makeupin e parë, linkun do e keni në description box. Është një makeup se si të inkorporojmë ngjyrën e verdhë tek makeupi ynë, dhe sot doja të bëja ngjyrën blu. Dhe doja ta ndaja me ju sepse është shumë i thjeshtë edhe mendoj që është mjaft i përditshëm nëse dim ta alterojmë ashtu si duhet. Nëse doni të shikoni guidën për këtë makeup tutorial, ndiqni videon. Si që shikoni, bazën e kam vendosur, edhe do të fillojmë direkt me sytë. Do të marrë këtë paletën që më keni parë ta përdor disa herë, edhe do të marrë një furçë blending brush, edhe si tek tutoriali parë që bëra, do të marrë prapë këtë ngjyrën kafe dhe do të konturoj syrin. Do të aplikoj në mënyrë të sfumuar në gjithë pjesën e syrit, për shkak se në këtë lukë do të vëmë në pa pjesën e poshtme të vijës së qërpikëve. Eyeshadow kaf, unë po e aplikoj shumë lart për ta hapur syrin dhe mos duket syri sikur po bie, për shkak se do vendosim pastaj eyeshadow tek pjesa e vijës së poshtme të syrit. Tani, do të bëjmë të njëjtën gjë, duke vendosur pak të pjesës kafe edhe poshtë, duke përdorur përsëri të njëjtin blending brush, aplikimi bëhet i sfumuar. Tani do të marr këtë paletën e The Zodiac. Dhe do të marrë këtë ngjyrën blu, që është ngjyra e Aquarius. Po marrë këtë furçën e shesh, është një e drejtë e shesh, edhe do të apresojmë ngjyrën shumë afër vijës e qërpikve. E aplikojmë disa herë ngjyrën, deri sa të arrijmë ngjyrën e dëshiruar. Unë duaj që të dallohet shumë që është ngjyrë blu, kështu që po vendos shumë. Dhe tani me ngjyrën, unë do të ndjek formën e syrit do ta vendosim ngjyrën tek cepi, poshtë të vijës së qërpikëve. Kështu për të bërë pak një tërheqje të syrit. Ju vendoseni këtë ngjyrën sipas formës që bëni gjithmonë penelin. Tani po e aplikoj përsëri sipër për të intensifikuar ngjyrën, edhe shumë afër pjesës së cepit të syrit për pa arritur në gjithë cepin e syrit. Hapi tjetër është të marrë një furçë fluffy, por e shtypur, nëse e shikoni. Është shumë e mirë për të difuzuar pjesën e vijës së poshtme të syrit. Dhe do të marrë një ngjyrë kafe, mund të jetë njëta kafe që përdorëm sipër, por unë dua të marr këtë kafen këtu. Tani do ta vendos këtë ngjyrën fiks poshtë bluzë në mënyrë të sfumuar. Okej. Në këtë mënyrë bluja duket sikur ka ardhur në mënyrë graduale dhe nuk është shumë e ashpër si ngjyrë. Okej, tani do të marrë përsëri furçën që përdorim për ngjyrën blu dhe do të përforcoj ngjyrën blu. Okej, hapi tjetër është tani të vendosim një lap tek pjesa e vijës së brendshme të syrit. Mund të jetë i thi, mund të jetë kafë, mund të jetë një blu e ndezur, mund të jetë e njëjta blu si ngjyra që keni vendosur tek syt. Ose në rastin tim kam marrë një tip blu gri metalike që më pëlqen shumë. Kjo ngjyra këtu është lapsi i Catrice, ngjyra grey s. Okej, e vendosa. Tani dua të marr përsëri ngjyrën dhëtorës dhe dua të thelloj pak pjesën e bishtit të syrit. Çfarë unë bëj gjithmonë është që unë shoh drejt edhe e mbaj pas syrin drejt, siç po shoh tani te kamera, dhe pa e hapur syrin, pa bërë këto lëvizje kështu, gjithmonë duke parë drejt, vendos furçën fiks te cepi dhe këtu e presoj produktin duke e sfumuar pak. Vetëm pak sa për t'i thelluar. Mund të merrni një ngjyrë kafe, do të po marr këtë The Virgo, që është një ngjyrë e errët nga këto që kemi vendosur, dhe vendosim tek cepi ku kemi vendosur dhe blon. Në këtë mënyrë, jo gjithë dhia është blu, por është pak kafe dhe pastaj kalon në blu. Edhe duke përforcuar dhe bishtin. Që shikoni, syt janë tërhequr. Atëherë, hapi tjetër është maskara edhe syt. Okej, vendosa vetullat edhe qërpikët dhe do të vendos dhe highlighterin. Edhe do përdor këto të dy produktet. Është highlighter Flexiterian i Colourpopit dhe kjo paleta e Rival de Young Rainbow Shimmer Palette. Kjo është paketimi holografik, është amazing. Dhe kjo është paleta, besoj keni parë të krosmani. Është një highlighter fantastik.
Të do të aplikoj. Unë do marrë furçën time të highlighterit, do marrë këtë ngjyrën e parë. Okej, ky ishte tutoriali. Uroj t'i pëlqej dhe juve aq shumë sa më pëlqen dhe mua ky look. Shpresoj t'ju kem ndihmuar sa do pak edhe shihemi në videon tjetër. Muah!